Presidenti Aleksandar Vučić në fjalimin e djeshëm para opinionit, duke kujtuar gjithashtu ngjarjet që sipas tij çua në situatën e sotme, kujtoi se Serbia dhe Mali i Zi u krijuan në mënyrë që Kosova të shkëputet, sepse ajo ekziston vetëm në kuadër të Republikës Federative të Jugosllavisë, e cila pushoi se ekzistuari dhe shtoi se kush ishte kushti i fundit për ndarjen e Kosovës apo dhe ndarjen e Malit të Zi nga Serbia. Ai kujtoi se në vitin 2006 Serbia e mirëpriti shkëputjen e Malit të Zi, që ishte kushti i fundit për të hyrë në fazën e fundit të ndarjes Kosovës nga Serbia, dhe shtoi se populli serb ka pësuar më së shumti në konfliktet në territorin e ish Jugosllavisë, dhe se në atë kohë, siç u shpreh ai, nuk kemi kuptuar mirë gjithçka që ndodhi, dhe për këtë kemi paguar çmimin e gabimit. Nuk duhet të na shkalojmë faktin se një numër i konsiderueshëm shqiptarësh kanë vdekur tragjikisht, gjë që nuk duhet të harojmë, nëse duam të jemi objektivë dhe të denjë, deklaroi presidenti Vučić. Negociatat filluan në Vjenë dhe rezultati të gjithave ishte që Kosova të bëje e pavarur brenda NATO-s. Në më pak se një vit, 85 shtete e njohën Kosovën. Deri në vitin 2013 kemi 112 shtete që e njohën pavarësinë e Kosovës. Kjo ishte më së shumti. Në anën tonë mbetën vetëm më të fortët në botë dhe ata që kanë të njëjtat probleme me ne, deklaroi Vučić. Ai theksoi gjithashtu se marrëveshja e Brukselit ishte marrëveshja më e mirë që mund të merrte Serbia bie në atë moment, dhe se sot shohim se asnjë nënshkrim në marrëveshjen e Brukselit nuk do të thotë absolutisht asgjë. Që atëherë tha Vučić ka filluar dëbimi i qetë dhe me zë të lartë i serbëve nga Kosova, sepse zhdukja e serbëve është garancia e vetme që Kosova të jetë e lirë. Në periudhën e ardhshme mund të presim vetëm lajme më të këqija, jo më të mira, sepse zgjedhjet po vinë, tha Vučić dhe shtoi se nuk kemi të drejtë të zhgënjehemi nga gjithçka që kemi përjetuar nga perëndimi. Siç deklaroi ai, perëndimi pretendonte se do të diskutojë për Kosovën në një kornizë neutrale ndaj statusit. Por sot po flitet për faktin se Kosova e pavarur ka të drejtë të sillet kështu apo ashtu.